Se sakrifica UÇK-s nuk i përket vetëm një familje, i përket të gjithë po. Flas para jush si djali Xhavet Hazirit, heroi kombit i zhdukur vitin 1998. Një hero që doli për liri e nuk u kthye më kurrë. Ka një mungesë me të cilën nuk mësohesh asnjëherë. Një pritje që nuk mbaron. Një vend të zbraz në familje që nuk zëvendësohet kurrë. Kjo është jeta jonë, jeta e familjeve të zhdukurve. Këtë ndjenje kam që kur isha 7 vjeç. Por unë nuk u rrita me urrëtie, u rrita me krenari, sepse ata që nuk janë në mesin tonë sot nuk sakrifikuan për veten, por sakrifikuan që ne sot jetojmë të lirë. Ata ishin bijtë e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ushtrisë që e ktheu shpresën në liri. Ne sot të mbledhur këtu nuk jemi familje të ndara, por jemi një familje e madhe e sakrificës. Jemi familja e Regjës, familja e Bacit Jakub, familja e Kadriut, familja e Hashimit. Sepse kur preket sakrifica, qohemi të gjithë bashkë. Sepse sakrifica UÇK-s nuk i përket vetëm një familje, i përket të gjithë popullit. Prandaj 17 shkurti nuk është vetëm fest, është betim. Betim që nuk harrojmë sakrificën, betim që nuk lejojmë të përbaltën luftarët tonë, betim që nuk e ulim kokën para padrejtësisë, betim që e mbrojmë me dinjitet luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ne sot ecim të lirë, por nuk do të ecim kurrë mbi harresë. Ne nuk jemi sot këtu një turm, jemi një zë.